can fly. Pas bashkëpunimit të tyre, Rez Veleshni e rëni zën hapur Ermal Mamaqin për filmat të ti dhe pagjethën e aktorve. Kujtojmë se pas një roli të vogël që pat në filmin Dy Gishmi Alt, Rezard Veleshni e bëri një postim në Insta Story që nga shumë humor edhe si shaka, por edhe kujn teksa i drejtohi Ermal Mamaqit me fjalët: më ke 8800 euro borë se 200 mi dha, 9000 euro ishte roli im, Ermal të falenderoj. Shkruan të Rezardi, teksa së fundmi ka qenë iftuar në një podcast ku foli për karrierën e eksperiencat e tij, por edhe ndër të tjera ironizoi producentin Ermal Mamaqi duke thënë: Termali nuk shkoi, Termali ka pagesa shumë të larta dhe me bie të fikët, është 200 euro për film. Ja 250 kur është ndonjë aktor i madh, tha me ironi Rezardit. Tekse deri më tani nuk ka ardhur ndonjë reagim i Ermalit, edhe pse ndoshta nuk do të ketë. Megjithatë, nga Rezardi presin të tjera thumba. E një lem tjetër vjen edhe nga Bieta Sulo, që ka folur për raportin e veçanë me vajzën e Albanit me një tjetër mama. Nuk tentoj të bëj maman me të. Autoria e moderatorja ftes në pes Bieta Sula Rafeo së fundmi marrëdhënien e veçantë me Joelin, vajzën e partnerit prej vitesh Alban Dudushi. Bieta tha ndër të dhira: në marrëdhënie të tilla ajo që bëhet gabim është që gratë e baballarëve ndonjëherë tentojnë të bëjnë maman pa dashje, ndërkohë pse duhet të tentosh këtë rol kur fëmija i gëzon lumturisht dhe i pastër me jetë të dy prindërve. Ti e mi kesha në krah, kur mbi të gjitha diferenca e moshës është më e vogël mes teje dhe saj. Edhe kur jemi me pushime, jemi gjithmonë me Joelin, amo Albana do dalim, pra jemi motori për të bërë disa gjëra më shumë, për të qenë më festive, më aventuriere, sa do që kroj art e ka ullur pak ritmin, por se fundmin ndahen kampet, Albani me krojin, unë me Joelin, tha Bieta që tregoj edhe gjithashtu se Joeli është një vajzë tepër e sjellshme dhe ka marrë vetit më të mira nga baba i saj.